Pjesën e Zotit Gramo Zoruçi, që ka qenë gjithmonë temi njeriu i cili përballet gjithmonë me opozitën apo kur ishte në opozitë me mazerancën, dhe ishte zëri kryesor, por në u mendua kur u vendos kryetar kuvendim, u mendua se do të ishte një fytyrë ngrysur dhe që do të ishte shumë, por realisht edhe eksperjenca politike dhe gjithçka tjetër bëri që tonet e tij të ishin shumë të qeta dhe realisht dhe të matura. Ndoshta maturia për cilën flet dhe zot Dervishi që do t'i duaj në këtë rast çdo spiker i parlamentit. Padyshim, pra unë po e them këtë gjë. Pra kemi dhe raste kur edhe njerëz të cilët kanë pasur një detyrë politike të caktuar për të qenë pikërisht ata të cilët do të bëni betejën kryesore apo ishte zëri kryesor, në momentet e caktuara të sformimit të tyre në një pozicion të ri, kanë gjetur mënyrën për t'u adaptuar dhe për të qenë. E shpresoj të jetë jo vetëm thjesht për temë për imazhin e zonjës Spiro Pali, por edhe për parlamentin përgjithësi, sepse gjithsesi normali që do të ketë betejë të ashpra, do ketë patjetër edhe tone të ngritura. Jemi përpara zgjedhjeve dhe kuptohet që Pali do të luajnë dhe politikisht për të marrë më maksimalen e tyre në një përballje direkte që përpara se të shkojnë tek qytetarët shqiptar, kështu që edhe menaxhimi i këtyre situatave do të jetë i vështirë. Shpresoj se t'ja dalim bashkë. E ta shohim, në fakt ju pyeta nëse kishte një ndëshkim në blok zotë Neza, sepse dëgjova një akuzë që vinte nga zoti Berisha, i cili fliste për një ndëshkim të zonjës Felaj dhe zonjës Nikolla, sepse lejuan në parlament debatin për Olsi Ramën, vllain e kryeministrit. Po zonja Felaj pavarësisht edhe diskursit të saj, domethënë se dhe ajo nuk ka një diskurs i cili nuk ndryshon shumë nga socialistëve tjerë që janë në parlament ose që kanë postë në parlament. Megjithatë, opozita e atij pas herë të çante si thua atë bllokadën e tekstit me qoftë me Lindjet Nikollën, por qoftë edhe me Felajin, e cila muajt e fundit ka drejtuar shpeshherë parlamentin. Dhe për të bërë ato protestat e tyre, një ndër ato me siguri Berisha duhet ta ketë fjalën për protestën herën e parë që kërkua një interpelancë me zotin Rama për çështjen e Xhibrakës, për hetimin e mundshëm të vllajt të tij si lidhje e interpelancë gjithsesi ishte e mohuar. Ajo ishte një interpelancë e mohuar, por protesta ishte shumë interesante për shkak se në të gjitha tavolinat, përfshirë edhe tavolinat të deputetëve socialistë, u vendos targa makinës me të cilën kishte lëvizur Olsi Rama. Dhe që ishte ndërkohë e njëjta makinë që i kishte lëvizur edhe kreu i trafikantëve të Xhibrakës. Pra, po themi toleranca dhe lirshmëria për zhvillimin e një proteste brenda sallës parlamentit, se interpelancë nuk ishte. Po, nuk ka pasur interpelancë, refuzuar vazhdimisht nga zoti Rama dhe nga zonja Nikolla, natyrisht, sepse tolerancë dhe por protesta funksionoi. Ajo protesta është ajo pati si thua fuqinë e interpelancës, se patë fuqinë e interpelancës praktikisht. Për shkak se denoncimi ishte përmes disa mjeteve të PR-it, të marketingut, dhe ishte shumë i dukshëm, ishte shumë prezent në të gjitha tavolinat e deputetëve të Partisë Demokratike dhe të Partisë Socialiste ishte vendosur targa. Dhe normalisht që ai ishte një seancë ku kishte mesazh protesti. Zoti Kalemaj, ju thatë mund të mos jetë tolerancë, mund të jetë neglizhencë. Më shumë duhet të rast fola për një tolerancë për të zhvilluar. Në kusht